Të nderuar poet, dashamirës të fjallës artistike, autoritetet lokale, anëtar të jurisë dhe të gjithë ju që keni zgjedhur të kaloni pas ditën me muzën. Mirë se erdhët në qytetin e lashtë të Lezhës. Për të hapur këtë ceremoni, me nderimin e duhur për vendin dhe vlerat tona, ishte në skenë aktori Halil Tetaj nga Deçani, i cili na recitoi një pjesë nga kryevepra Lahuta e Malësisë. Unë quhem Masa Koka dhe sot kam nderë t'ju drejtoj në këtë festë të shpirtit dhe të vargut. Sot jemi mbledhur jo rastësisht, por në kuadër të muajit krishtian, për të nderuar ditëlindjen e kolosit të letrave shqipe, Atë Gjergj Fishta. Ftoj tani Viktor Gjikolen na përshëndes në emër të klubit të letrave Zotëzgjetja. Të dashur miq, me një njohjen time të thellë, ju uroj mirëseardhjen në qytetin e Lezhës, qytetin e historisë, të poezisë, folklorit, por dhe të folklorizmit, qytetin e gjithë Kaseriotit dhe të trimave të radhë. Mirë se erdhët këtu ku ora muzës ju grish ka 14 vjetë. Klubi letrar në Zgjetja e sajoj, e formuloj, e sendërtoj këtë veprimtari poetike kombëtare në respekt të veprës Gjergj Fishës, poetit tonë kombëtar. Në këto 14 edicione kanë ardhur në orën e muzës së Lezhës, poet, shkrimtar, lexues, nis të Lezhës, nga Tropoja, Përmeti, Korça, Peja, Gjakova, Prishtina, Fushë Kosova, Gjilani, Kaçaniku, Kërçova, Tetova, nga Kavaja, nga kemi dhe kryetarin e jurisë nga Kavaja, faleminderit që keni ardhur dhe pranuar këtë sipërmarrje, pastaj edhe nga Durrësi, nga Lushja, nga Kuqova kemi edhe në kryetarin e klubit të letrave Zotëzgjetja, poeten Bruna Përvathi, por dhe ka ardhur Alma Zenellari, Prejani, nga Firi ka ardhur edhe një poetesë dhe filologe edhe e shquar që është Mirela Pabuqiu, po kanë ardhur në këto kohë edhe nga viset të tjera Shqipërisë, ka Shkodra, nga Elbasani, nga Kurbini, nga Mati, edhe nga Malësia Madhe kanë ardhur. Nderimi për të gjithë këta në këto 14 vjetë e klubi letrar nuk ka bërë vetëm orën e muzës, ai ka pas takimin kombëtar fjollë dashnije për poetët e ri nga gjithë Shqipëria. Ka pas prapë një edicion tjetër në 3 edicione u mbylla jo, edhe metafor malli për poetët mërgjimtar, edhe ka sartuar prapë një projekt tjetër e Ejandis, që është me shkrimtarie me poezi të shkruar në gjetnisht. Ne po vazhdojmë në këto 13 edicione, ka marrë pjesë edhe poeti Agintash. Meditash, më fali, ai mungon dhe të na mungoj gjithmonë. Me shaj respekti juftoj për një doktor Piti Homas. Në këtë edicion, pra kanë ardhur nga gjithë hapësira shqiptare, dhe nëse keni ardhur, ne do të recitojmë, do të shkëmbejmë librat tona, dhe to takime në themel saj, dhe gjithë klubet letrare do të kenë të ndërveprimin letrar, pra njerëzit të takohen, të bashkohen, të shkëmbejnë libra, po të shkëmbejnë edhe mendime, jo vetëm nga tribuna, nga mikrofoni ku flasun, por edhe kur pi një kafe, po edhe në një kohë për pjetarët e njohur. Atëherë unë kam plesi ta thras prapë antarën më të re të klubit tonë letrar, gazetaren e ardhshme, moderatorin e ardhshme. Tani ka ardhur momenti për të njohur më nga afër ata që do të vlerësojnë poezinë, vargun dhe frymëzimin e secilit autor. Dhe t'i përshëndesim me duar trokite antarët e jurisë së orës së muzës, Lizus 14. Si fillim është Donika Dabizhetsi, poete, studiuese dhe botuese e njohur nga Kosova, fituese e trofit teknik në librin më të mirë poetik në vitin 2024, me vëllimin e gjithëkohshëm ëndër
Aktualisht menaxhon portalin Observer Code dhe shtëpinë botuese Litera. Azem Baliaj, një personalitet i artit skenik dhe letërsisë, mbajtës i medaljes Naim Frashëri, fituesi të çmimit Gjergj Fishta dhe njeri që ecën me devizën shpresë shkret jeta. Albi Lushi, poet i njohur bashkëkohor, fituesi i çmimit Lazbush Paradesi dhe një nga zërat më përfaqësues të poezisë shqiptare moderne, kryetari i Lidhjes së Shkrimtarëve dhe Artistëve. Tani, fjala i kalon vetë poetëve. Në këtë blok të parë do të dëgjojmë 8 krijime të përzgjedhura që sjellin tema nga dashuria, natyra, kujtesa e deri te shpirti i njeriut modern. Shyrte Demaj, Lulja e Heshtjes. Mim Marjanaku, Poezi në pension. Bislim Ahmetaj, Mos na shitni bjeshkën. Aurela Kurtaj Rukaj, Dritare Parase. Alfons Alzeneli, Vdekja gjyqtare të gazelave. Fjolla Agusholli, Vejnë. Lindita Prenga, Jam e befasuar. Dariola Kondakqiu, Dera mundësive. Ju uroj suksese, mbarësi edhe frymëzim edhe mos të shëndetshme për gjithë ju. Poezia ime është Lutja e Heshtjes. Heshtja ime kërkon tempo, diku brenda shpirtit, në dritën e qiriut, dhe lutet me zorin e saj pazë. Heshtja ime lutet për fjalët e vdekura, vargjeve patitur, për pentagramin e vdekur melodin patini. Heshtja ime lutet të jetojnë në ndjesit, krye fjala e të qenit njeri. Heshtja ime lutet në heshtje, vetëm për pak buzëqeshje. Heshtja ime lutet për heshtjen pa sens, kur bota ka dalë menç. Heshtja ime lutet për urinë e dalltisë të pangopsisë. Heshtja ime lutet për Zotin pa Zot, kur djalli pushtoi shpirtin e prapë në pungok. Heshtja ime lutet për pak dashuri, për botën në paqe dhe njeriu njeri. Falenderoj. Bendita, plesi për këtë takim kaq të bukur të marrë ku shihemi me poet dhe pjesa më e paraqitshme për mua mbetet konkurrimi dhe vlerësimi. Pjesa tjetër është e mrekullueshme sepse takojmë njerëz nga gjitha trevat shqiptare, njerëz që merren me letërsinë, njerëz që merren me shkrimin. Një mosha na duhet me i nxjerrë dhe sytet e gjallë. Bravo, sytë i rrisë. Mos me shqit një bjeshkë. Ti të placën e sheton njeri jetur për një glush pare. Po këdhenë në plak, jo për jo. Kur s'mu me shqit? As mos shkoj e bje e me në standet vogën. Arbrenec kanë mujt me shkull për i tronët, as shkau i velikes, as profetës Milovicës. Se besa e Zotit, shkau të kanë ba balë burat e motit, e rofet përsa sa kanë dhe s'flaken me ba drejt njeris. Ti të sot e shetë placën për një pushim vere, në plazhet e Anadollit, ndoshta s'ke fajt. S'ke dhe fajt ma, se le rritje në Zyrich, Berlin, a New York. Po këqyre kryj pak ma thellë të trolli i vinës, që baba ta ka nërtuë koshutan, shkel, bog, angurt koq. Në të troje keme gjithë esh nga fmish djegun, e kap ka martirësh, shkrejnë plumësh për i qetnikve të matanë kufinit. Kjo njeri i lem dhe i rritur në përdhenat huja, edhe mund të shesis placën. Po këqyre mos bil vesh zjarë në drëvlazdin të ande, që i bjetuan shekujve në këto pjesh ku Shqipet i kanë folet. Me vite kam shkujt në bjesë të Rogovës, në shkel, edhe i frymëzuar nga vërtet nga një pish, në cilën ishte vendosur një tras, ku shkruaj placa Shqitet. Faleminderit. Shtetje është vërtet opportunisht sukseset që Dritare Parase,
Në në thotë që përkon dyjet, dritë argjend që vesh natin. Ej, brëmbi që parë për qafine, janë që ngrinjeni në bus, diell që i vështirë botës, i ajër që kremon jetë. Ju sot që qëndisni qelin, erë që relaton vështësi. Ju në tyra keshtë që derë dhe flurari, ves që flembi qërpikët e lullet. Moski purpur që pushqirë, ti, brejtitet që britjet që. Flutura ka shkruara mbi livadë, kopshte me aromë molle e ftoj. Ju lumej që ambër burbulloni, sana flok arda që lireve shumë. Nga dalë gënota mbi pentagram, ty as shpirti që një nglërë. Ti poezi që drill trup e shpirt, mus poeti që në varë që përmon. Mos më shqip një ashto, me bishë të syrit ngrysur. Nuk ju kam zili as pak nuk ju kam. Afroni pak, e dëgjoni, vetëm dritarën po ju hapni. E shihni shpirtin tim, e njihni. Dëgjoni pak zemrën, e dëgjoni. Nuk ju kam zili, as pak nuk ju kam. Kam ngjyrat, kam tingujt, kam arome, kam brenda me të bukurën stim, kam një univers të djelët me zbrinjve, kam vetë parajsën për ju them, kam dashuri. Përshëndetje, falënderime klubit. Në zgjedhja, jo për ftesën kuptimin privat, por si lexues për shkak të angazhimit shumë serioz që bëjmë për ftesë. Në kushte vështirësish që i tim, ose më saktë vështirësi në numrin 1, se për financat për fjalë kryesisht dhe ka e që keq, me siguri. Poezia ime titullohet Vdekja e gjuetarit të gazetave. E vrava, the, dhe i ke pyllit me dhimbjen e pemëve, shijove ndërdhën gjakun i kjesate, me vrat. Hapat si kompas, madnin kohën e pakryer të rrugës tënde. E koha ndere i tejlave, ku s'pushonin më zogjt e vegjën të gëzimit. E vrave, the, dhe nuk qanë. Qanë lotët për ty, kur dëgjuan historinë e rrudhosur mbi kapot, historinë në mbërthyer komçave të metalta. Kur të heqësh, nga përbrenda si një shpenjë plot pengje, e të nëruar të arratiset nata. Përshëndetje për qëtë. Poezia ime titullohet Vajin. Vajin. Në vajin të heshtur, kur shiu nuk bie pa leje. Aty ku barin e përtej të njerë, dore tu, si dritë që nuk e di përse, në përqove shpirë si më theve vranë dhe derë. Një shikim i buzë, si kur gjurë në bjoj, e fjallet, i kanë por kisni zemrët. Të bash, e me humbi toka në këmbë, si pojisë. Dashëria një nga të pasër, pa trombeta, pa fjallë të rëndë. Shpirtit u përstrehej në një vaj që nuk kthehet. Shtërprejtje, shihet në betimi pa thënë, si rënje që lidhen në tokë e nuk ndalojnë në kohë. Asne nuk e tim si ndodhi, veç ndodhi si për një qimë nga një hanë. Tani lezha më flet me aromën të ndënerë, dhe pajini më thërë si kur vendi shejt i parë. Aty ku një ndjenë u dhe më shumë se poezi, e ku fjallane u shkrua o pasur një vojë për fjallë.
Faleminderit. Kënaqësi për mua që sot jam për herë të parë dhe i kam rregulluar rrethana për të qenë e pranishme, që se jam një ambient me shumë miq prej vitesh, por jam shumë e kënaqur deri tani me mënyrën e organizimit. Dhe kam përzgjedhur një poezi që ka të bëjë me një ndërprerje shumë vjeçare nga ana ime në lidhje me të shkruarin, e titulluar Dera e mundësive. Rrallë, e hapa me forcën e dhimbjes atë derë, që veç tingullin tim të goduar njihte si qelës. Shumë i shërënduar nga kapriqët e kohës dhe spilitja ime me fatin në përudh kryqjet e jetës. Ishte vjetëruar nga mbyllja ajo derë, por prap mbeti një mundësi hapje për të ardhmen. Fryma poetike vazhdon me autor që shohim botën nga shumë kënde. Dashuria, brenga, shpresa, rebelime. Marinela Kuçe, ku je? Liza Ndreca, u ktheve. Mimoza Rexhvelaj, Fatito. Emi Krosi, Flaka. Kimete Arife, Kalorësit e zemrës. Flora Peci, S'ka me të dashur ma, dhe Fatbarda Behri Kaci dhe Tamafos. Ku je? Në cilin natë ti je tretur, si zjarr i fshegur në hirin e vetmisë. I zë i humbur që lexon lexumi si kamban që vije për mort. Ku je? Edhe hëna më pyet për ty, dhe yjet mi ndej si qyri njotur. Mos i vërheq ti në vetmin time, kur e ndjej se jam e jotja? Ku je? Në cilin ëndër strukesh, në cilin anë të botës tretësh, unë të kërkoj kudo, në të gjitha stacionet e pritjeve, edhe në librin e kujtimeve, ku fletet janë zverdhur, unë të pres si epja, që vetëm ti mund të shtuash. Ku je? Edhe nëse nuk vjen më, të paktën lër hijen që ta përqafoj si kujtim, vetëm dashuria të mos vdes. Vondi pas një pauze relativisht e gjatë. U ktheve. U ktheve nga një rrugë pa krye, që vetë zgjodhe për të hakmarrë, në një hendek të gjirëzuar, kokën gjakosur me këmbët zvarë. Në një dilem ngela mutuar, si të të ngrihja, forës kisha val, ato të lija të coptuar si që mëritoje në Popënjan, e vetën hëngra me mishëtua. U përbelita si zëtë në rast, nuk në rejtoje më shtetën time, po si të lija, a kishte gjas, ta pashtu rimin në dritë të syrit. Trupin kërusur nga barë rënd, dridhe shetet si pen pëllun, si qete mani, që vjeshta drejt. Për kullëm rënd të shkon të Prishtimin, po malli ytë piko vjetë në rështet të mbar, për vrik ngrihen që ta presklotin u zbjerë bjëdhe. U nisën bashkë, plagos, rënuar, me njëri tjetrin shtrëkuar fort, me mos besim, a gjenim strofullën për i fillën të ri të ngrot, e dha me morëm dha, ku gjemën tonë e ngjëllë qielli, pas një rëveshi që tundi tokën, ku të bilveri bashkë me tjelin. Lagët të thella, veshtirët e byllën, duhet me lep dita për ditë. Të dy po presi me sy nga qielli, a dhuar tjepin se së dhe martovit. Përshëndet gjitha, nëjsi djepni si duaj sot, leqa si gjithmonë është e mrekullueshme, me një frikë, me veçanësi. Të rreshtjes kundën e Petru, dhe dashni kanë shumë, në rësirë me djedi, luaj kukashën. Hapët mi ndjekin hije, po zemra si të shihet, më ka drita, më shënjata, jam e styre, e s'jam pas janë. Në qatë të rreshtjes kundën, si fmi që s'do muri, me një dashni që s'ka fond, dhe me një tërë që s'ka fillim. Faleminderit. Përshëndetje. A di se jeni shumë të bukur? Flaka. Vështroj flakën dhe dashuria, flakrim që digjet me madhin dymnaj.
që mbështjell pritjen si pelen e kupur. Sa u proshërua lodi, që sa po rrukullis në një, nga u gjaku hungrin era, se flaka me përcëlloj ëndrat e virgjër vajzërore. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje gjithëve, falenderoj përzemërsisht klubin letrar Ndozgjeqa për mundësinë, ju përshëndes nga Dugagjini. Sot dua të ndaj me ju një pik uji nga oqeani im, është poezia kalonësit të zemrës Obuzi. Ka të shumë sytë e mi të kanë rëndu, atë shumë, sa që në hall nga prezenca ime këra. Sytë që të solën jetën djetë, nesër, mortin, ndërmesh kanë ba. Edhe vdekja më vjen për syve t'ilë, e ke titulluar historinë tonë. Histori dy brerësh që priten njëri tjetrin t'i kanë ba. Cili thunë bë më shumë, e me gjak të padrejësisë i ujitin dena të shtëruan prej tërësisë. Tregon, a e shikove vdekjen tonë në sytë e mi? Apo vetëm dashuri që dikur nisi me lulu? A sot, në ngërminat e egos, tonë e ke varros. Dikur kushdon milimetër lëkur e triste emrin tonë, sot trupin tim e kanë shëndru në tempull i paprekshëm nga vendimet e tua. Zemrën e kam vendos në një qeli, mos me guxu emrin tënd me zë të lartë me Shqipëri. Ja kam dalu frimarin vetës, me ushqy me dashnin tënd. Mjeshtër me katarit të vërtetave të rëmë, kalorës note i një dashurie të humbër pa mbi. Nota e sjell shumë shpejt agimin, kur do të vjesh kësaj realiti. Përshëndetje për të gjithë. S'kam me dashtë mua. S'kam me dashtë mua. As kur natën vjen derë në sytë tu. As kur erën për qafon si krahuet. As kur hapat në qojnë të vendi kumplit të fikur. S'ka me thirë ma as nëndër, as me za, as me ishte thelt, as kur shiu të roket si lotin drejtare, as kur djeli ngrohë veç në kujtimet ftofta. Zemra jem e morë, tash për ty. E kam shilë derën me dritë harrimit. Jetë kam dasht me këtë shpirtin tem, të shti, as kujtimin stalar me lot. Mos më kërkon kongë, se s'jam më varkë. As në tingujt e kitarët shurrueme, jam rështje gjatë, e randë, paksim. Një ditë do të kujtohesh me malë, me pendim, por unë s'kam me dashtë ma. Përshëndetje gjithë. Poezia ime titullohet Metamorfoz. Në heshtje të gurt, krisi shpirti. Isha e bardh, deri rrut, beka, pas vetën të kthyer në ujë. Yulëri të hanës që pa puthjen trastare. Pa zët. Toka ndjell gjëmimin e dhëmbjes. U tram, e rash, rëshqita, gjarpër. Në kopës gënjimesh, lullet e së keqes shkurnaj. Prita agimi, të shkurgjën trëndafiri të zi të haresës. Kur dielli lindi, vetja në lëkur kriri. Klepsitur i kohës për mbysur, nuk mund të bëhesha lutur. Sa dhënd, o Zot, faleminderit. Çdo poezi është një botë më vetëm. Në bllokun e tretë,
Poetët na çojnë në udhë të brendshme të përjetshme. Zef Përgeka, 150 vjet të rem prej Fishte. Vlora Regje Morina, jam do qaste. Alma Zenellari, do të më besoja. Barje Çupli, unë qesh. Adem Gjeladini, s'kam fal. Ali Gjegjbrite, kohët e mia. Dhe Ymer Hysa, letrat dashurie të adoleshencës. Në klubit të letrave të leshës, Gjesh Fishta është përkujtuar dhe diasporë shqiptare të Amerikës dhe në Itali, me 68 gazeta dhe revista që janë botuar gjatë shumë viteve. Për 150 vjetorin dhe të organizu një përkujtimore, por Gjesh Fishta nuk përlize vetëm një vjeç. Një strofë. A vite e shekuj jemi të lejnë prej Fishte, pirus drite prej Mirdite, lumit e eshtrave, të tretur të fratit, frymon arka e përlindur edhe otati. Përshëndetje të gjithëve. Prezantohem me lirikën Do të më besoje nëse të them. Do të më besoje nëse të them se shpesh jam nisur të përpekti. Ti për dyshim do të hapje krahët si zokë të strukasha për sili. Do të më besoje nëse të them e shirë jam këthyër, jam penduar. Në fund të zemrës i shtrydhja lotët dhe shpirtin tim të përvëlluar. Kështu të humba, ditë pas dite, sa muaj të vite, se lule mallin vinë në sy, i vrava ëndrat, e humba veten, në fund të humba ty. Do të më besoje nëse të them se brenda zemrës të mbaj akoma. Dhe sa janë fjalët, përshpërimat, pendesa, puthi, gjithçka e jona. Përshëndetje gjithëve, suksese. Poezia ime titullohet Unë qesh. Unë qesh edhe pse buzëqeshën ma krisën disa herë. Edhe pse thëmbë shpesh kërcasin e buzët më janë ngrirë. Sa shkarpa fjallësh mi marrin me, kur lot dielli e përgëdhelët më të ngrirë. Unë qesh, edhe pse mi thyen e mi shqyen të gjitha ëndra, e me to ndërtuan të kuza, garë dhe mure, të kacavirëm kam kurajo më ka ënda, gjemba pera rëpirash, qjerë lëkure. Unë qesh, dhe kur tita shkon buz gremine, se i dal para, i hap krahët dhe mbaj. Njanë tretur koskat, sa goditje e lëndime, arë në rrugën, vesh për zemrën që të mos qaj. Unë qesh, dhe kur ora ecën brapa, e gjithë shpresën mandal koha, gjej një shtek e ngazmoj hapa, në gjithë pasqyrat bërë pare, copa. Unë qesh, dhe ku në thurë lam shkret fryma, dhe ku ndërmon arome vdekjes, qarë lëvoshge shpërthe jashpër si kur rryma, ullet jeta e nuk vdes në duart të vdekjes. Unë qesh, dhe pse bora rrinë në vargje e rrinë patretur, e kur rëzohem mbyllur sysh në udhe bryq, e fshemallin e përkdhej lagujt e shmëndur, dhe fytyrën, elegancën nuk janë rysë. Unë qesh, dhe kur krahët më ndjekur putur e thyre prylash, e dikush pa mëshirë shkel fort mbi to, mbytem, shtypem, pa çdo çasti ja xhes sytet. Unë nuk rënkoj në mbrim e nuk qaj, po qesh me lot. Shëndetje nga Kërçova. S'kam faj. Ti hesht dhe në heshtje bluan mendjen se të vrava atë natë. Po unë si dua vrasit,
prundrat si trem, dua që ta dish. Kujtimet si shkunda sera që përpëritet fuqishëm në kanat, se thellë janë strukur në mendje, gjirit tim në këmish. Ti rishta s'hesht dhe me heshtje ma flet për diçka që s'kan gjarë. Kur në mendje bluan dukme në orrejtjes për atë qast, po unë s'kam fajta dish ndose ti ike për te i lotit që të rivarë, beson, s'kam bërë asgjë, atë më pak diçka me kast. Jo, vërtet beson, unë kur s'di të orrej, as di këtë vras, as ty i dhërinis të shkon, as të rri bukur për mi buz, ndaj hiet që në ndjekin, letë mbyten në përval deti që përplas, në përflak letë ndizë, letë digjen, letë bërën shpuz. Kohët e mija. Mbi 2500 vjet jam lutur pranë këtyre urët. Me duar lartë ka qielli, e trupin freskuar me ujdeti. Me shijet e kohës kanë datuar bukë 2500 vjeç. Me 25 shekuj jam lehur me verë nga vreshtat e shasit. Me 25 shekuj kam kuvenduar me mbretëreshën të utë. Frymarrja gurme, sot më rekujton ndjepin ku na kanë përkundur nënë. Rëzafa na ushqeu me qumsh nga guret kalar, e me sy shikoj për herë rritën tonë. Sot, në duart e mia, mbaj qytetin e Teutes, e syt i kam drejtuar ka Rëzafa. Një gjë e di me mirë se çdo kush. Këtu, profetet kanë folur vetëm shqip. Kohët e mia janë dëshmitare, siç janë Bjeshke, Cukali dhe Romia. Poezia ime titullohet Vletra dashurie të adoleshencës. Sa letrat kam nisur në zarfet e dëshirës, letra shkruar marrëdhënie zemre. Kur i lexoja, kush bësha fytyrës, vallë e në fjalët që pret një zemër femre. Herë vazhdova citate, dashurie nga tjerë, e herë vazhdim merre nga poetë të shquar. I shkruaj, i lexoja me 10 herë, se mos të një fjalë ka për të lënduar. I shkruaj fjalët, i fshija, s'më pëlqeni, s'më duke si ishin fjalët e duara. Në atë urpja frika se letrat në gjenin, si grisja, po vija flakën, ashtu të shkruara. I zgjedhja fjalët, ishin si fruta, të pjekura, të ëmbra, ermirë, të vinin të ty si të lumbja frutra, më shpresim si grisje të dëshirë. E sa letra musha në fjalë zemre, dhe si janë sa vita pasilja në dorë. Ishin vita adolescence kur nisnin ëndrat, i shkruaj një vajze duhej jo thjesht letër e bojë. Tani në blokun e 4, është Dorina Berishaj, Amu, Marash Mirashi, shtratë vjerë një gule djelet, Bez Camen, Bretnesh Pafran, Asja Mungece, nuk u rritën as më plak në kur, Bekim Kelmende, Mlejov, Bona Mulej Luka, Guzmbrëmje, Trëndafile Mashi, Shega Lejane, Dalkita Gashi Pazliu, Altari Mur. Përshëndetje të përzemërta nga Malësia Ndej Kufinit, nga Tuzi, është nder dhe kënaqësi të jem në pjesë e këtij aktiviteti dhe ndjehem shumë e privilegjuar sepse i kushtohet pikërisht edhe muajit Fishtian dhe ju uroj shumë suksese klubit letrar Dosgjetja dhe suksese dhe të gjithë ju që jeni prezent. Amu është ba edhe heshtja, rin, e ngrime nuk lëviz, bashk me të edhe dëshirat, janë ba myshk, janë betonu, kanë me të fjetë. Asgjë nuk rrjedh ma natyrshëm, as ujë në cemin e pastër, as ëndrat në zemrën teme. Mjegullis janë edhe shpirtna, e lypin thellësinë e qiellit me u gjallënu e prapë.
Nuk myken ëndrat, jo. Sa do që na mulliri, gjenjë forcë me u zgju, e me fillu përsëri me frymu, e me u liru prej zinxhirëve të frikës e të egoizmit, në këtë botë pa empati, që nuk ka vend as për dashni. Veç ëndrat e kanë forcën me i kput hekurat e ndryshkuna të mendësisë, kur para ty në rinë vrullshëm dëshirat patetike të rinisë. Mirëdita, përshëndetje, kjo është sala më e bukur, sigurisht sepse këtu përveç veprimeve poetike, janë edhe goca të shkëmbuka që prezantojnë sallën. Është një falënderim për klubin poetik do të gjithë, është hera parë që marrë pjesë në konkurs, por vërtet është një event jashtëzakonisht i mirë, sepse është një konkurs poetik, është një pjesëmarrje dhe pjesëmarrja është shumë e rëndësishme. Unë do të lexoj poezinë time, Shprati i Verdh i Lule Diellit. Një natë, tek shkoja horëve të Vernis, pash ku bene qiellit si katedrale dhe qava si ikonë. Mbjella muzgën e artë të peshqve, në lumin që i binte përmes kujtesës, dhe këndova një këngë të vjetë romësh, një këngë me çadra, fate dhe rrugtime me trok gurësh si hingëllima. I pikëlluar për fatin tim, fjeta në shtratin e një Lule Dielli. Në mëngjes kur u zgjova, pash hijen time të verë, teksa shkonte të laj në lumë. Kjo është një mrekulli e vogël po them, që sinergji që është kryer sot këtu, Lezhë është frymë e ne jemi ato. Mbretënesh pa front. U bë kohë që atëherë, kur pjeshket në panë në gjumë në ranë. Prandaj këto shkronja, për plakë në ndëshrim, gishta që kërkojnë Zotin plakë e digjen për majnë. Në horizont asnjë shpirt, veç era shprushëzimin e zogjve dehun, tu e rëzua strofuj qosheve të një. Kundërshti, qasti do në shkri, në tingull të heshton në zatë najtë. A po ndim këtë që po frymë me hati, frymë në mbroqu më ma ndjerë, gjithë të qethuna në kundë, ma hupë këfijen, lamë shpirti më vanë. Të jesh apo të dukësh nuk është dilemë, e pa shpirt është dashnia. Erë që të kavë dhe për vlonë, po s'ka me shku gatë me sonë. Ka në qëtasht marsisht, mbretënesha ime patronë. Unë kam marrë me një poezi të shkurt, se më lodhen të thanë, asja gjatë, poezit e gjata. Dhe kur e pasha zi me një ri, pastaj i mure vesh, sepse kam thanë shkruj shkurt. Poezia titullohet Brenda vetit e ke pra. Ti që rrite si kërthi brinjve të minja, të përgëzela, nalsova për te nalsive, ka shtin rezit shikimet e mija. Si zot thi brisht kranorit bana falej, premit mbulova bukët si nanën fëmija. Njësa johazës teme djelët të tremit dashnia, e ta shkrejt ka jam të pa, qeli qmendu, rej bubullima, vesh një ati djarit dashurum, që kjanë për dashuri, nuk i përgja. Brenda vitit, hutimash e ke vra. Faleminderit. Unë jam Erik Lendri, poezia ime të bëhet mblejo. Mblejo me ta puth shpirtin përmes pusëve tua të ashtë. Ne pa potën aty në sytë tu, që më gjasojnë pelë të shirësh. Mos më peso mua e pse tu, se më këtë pa ma qime dashni, aty në sënë, në hanë në ngri, bashkë nuk në tanë në ngri.
Andaj më lejohet tash në ndritën e hanës në mungesë, se jo e di që unë më pres, po t'je me thanë që në vesë. Më barë që më lejo me të bahimi, se më bebë syrë t'je një shkri, më lejo sa më forë të kemë ty, ti e vejtë në të shtim. Përshëndetit gjithëve, jam Guna Mulaj Luka, Buzë Mbrëmje. Nga gjamat e allut, shoh siluetat përkullën nga lodhja e ditë që falen heshtje. Nga moli i vjetër varkëtarë lëshojnë lundrat e fundit, kush e di për po. Amijat e mëdha nuk ankorohen me atë që kur fanari peshkatarit vjetër o shua. Historitë e dashurit marinarëve me vajzat e ishullit, mbeten veç rrëfenja që tregohen natën me slotsh. Birrarit nuk dëgjojnë me përsitje gotash, as peshkatar që sjellin gjuza për meze nuk ka më. Buzmolit, një grua me sytë prej detit, shtrëngon në gji, kush e di shkëtim. E me slutjes përshpirshme, pije natat. Përshëndetje gjithëve, jam shumë nderuar të jem këtu midis jush sot. Atëherë fjala, duhet me matë fjallën, me janë djerë frymen beshrand, si malit mbulue prej shekush me borë. Fjala gjallon, është gjatë. Shpërthimi biblik i ringjalljes, mbrojtjen e pavdekshëm të shpirtit në formin e saj. Fjala është shtamë limfnor, që mbush deret e gurit me ëndra shpresplota, është pranvera, që ngron rënjet e kërleshuna të rapit, e largon dimnin e ftohtë të shpellave që nuk i buti kur drita. Fjala është lartësia, që i jep krahave të shqipes trajten e lirisë. Ashtë e poshta, që e ban vetmin lumë njerëzor nga zëllimi. Duhet beshu fjala, se fjala është shpirti e kryqi i robit. Fjala është deta që i hap ahun lulles. Fjala është vezja diellit e bula e ujit, që sythin e ban det fornacar, e kokrën e papjeku të mëngjesit, frut të amën në fund të ditës. Fjala është grumbullima natyrshme e ringjalljes, limfe pashdukshme parajse, që ban trupin me u hap. Fjala është nota e tingujt të simfonisë zanfort, të mishit me ashtin. Fjala është pesha rande moshës, nis, ku vjetet bahen rrath, e rrathën, shëndron në zanore shumë gjyshe të kujtesës. Është shmunga, e mëndafsht e reve dhe i blerit, që metrojnë e shplodhen në supet e zojës bekumen majt malit. Fjala është kujtesa, gjaku i pi me mikun, ameneti që si dit filli as fundi, rruga kthimit që nuk u harrua kur, tingulli i pambarimit në delin e lahutes që kotet varë në murin e nalt të kohës. Fjala është ashti i pathyeshëm i kohës e flatra hyjnore në shkutjen e gjatë të tacakut. Fjala ka zanë, është zani i fort i krykave, që mbush parsmin e ditës me hovin e thellë të dheut. Fjala është zanë, është kisha shet e ndërtuar në mish e nash njeriu, me mishin dhe ashtin e dheut. Duhet mat fjala, duhet ndje fjala, duhet peshue fjala, duhet than fjala, duhet hesht fjala, duhet fjalue fjala. Përshëndes të gjithë dhe në që jam e fundit, përfitojmë nga kjo moment të këngënatësi të rikthehem në orën e muzës dhe uroj nga zemra përvjetorin e atit ton Gjergj Fishta. Altari murmë është poezia që do t'interpretoj. Pse shpirtit i ka bëngjur ngjyrat? Pse është si peshku e mejtosesh si kufon? Pse nduron palcin e fundit të zemërplasjes? A e di se një shikim gruaje fale që të sonë stuhi? Shkrumbi buzëve të kopshme po kërcet si kripa në zjarë për atë puthje. Një puthje. Si prapa reve që mundohet të tretoj relike shpirti. E shtriva dhimbjen time mbi altarin e murën, që ti mund ta shalosh shkallin e bardhë deri në fluturim, por më befasoi fati ynë, i gërshetuar nyje me zgjishtrimve të mi.
Unë jam Dorontina që nuk më zë varri, ti je një furtunë pa dashuri. Është një kujtëtmore e poetit tonë kombëtar Gjergj Fishta, po shfrytëzoj rastin të bëj diçka që ka pas bërë kur isha në gjimnaz, që më pëlqen dhe interpretoj gjithmonë. Po marr përsipër parashunësit. Një mbris në një lajti kishin ndodhur 3 bari. 2 me dhene, 1 me dhene. Një një plak e 2 të rinë, marash uci me të vite të salin të djetë të letë si shpes të malit, marash uci një uci me hmetit. Ale mbani kishe ra detit, kishte pa pronat e mretit. Cëk prej hotit u e zanë në fili, gjepu piqet buka në dilë. Se sa që e marash i ri, në kishe ra mretit në ushtëri me arë në dorë, me zjatë në gji, si e lype ashtë në Shqipin. Por i forte, trim si zana, armë t'i qeti baba e nana, bab Tagani dhe nam Breshana, vlla e motër 2 pistolet. Gjërë pnusha prej Stambollet, pa qenë lyp, pa qenë gjetë, pa qenë vire, pa qenë vetë, e kushtrim, e i gjyqt Bajraku, e ndërprej marë Karadaku. Kudo që i dojnë i frija, i dajnë dhe trimnia, e si kripti t'i ra bora, e la kama, e la dora, e shkreo armë besnike, një do armë që në koj etike, pa që ndërë armë një skretnike. La doli bari i mali, i shmirjak me t'bite calit, prore mashe djeve t'hotit, u kalzon të pun të modit. Pun të modit, pun të rimije, si shqiptari mas lirije, e mas dritës e s'bardhës fe, ban të vdekja si me le. Përmen të ore, zana, e u thonë të pun të mlana, për lugat kur zjet hana, ban kuqedra në viset tona, se njiftej, mos mirit, sa dragoj një në rodit mirit, mirat, hedhur në urt vezirit, na e doshin gjithë baria dhe i gjojshin fjallët e tia, si ka pushka dhe urdia. Qka zot ka mashi sot që është vrajt në banza, ku i ra bisha nërberë, pa thu se tokat i metën djerë, pa i zut shkreti reziku, pa buk shpi me gjithë miku, kumbere si ka rasere, parashi su është da. E s'kish lanë kuj pa e pa, me pas pa dhe i kishte vratë, pas i ngetit i derë bëshlije me i qithë dhe që i ka të shpia. S'lem bëshlimi i vojtet birit edhe mishësja pret mas mirit. Pa dhe qetë që i ka si buj, si alen të djerë tonë për buj. Se qka ka, azvece dive su thos shmiriak të të rria. Ma milioni i si një punë sot ka qëllue, e nuk kam si la pa shtuaj. Njerës dorë mi pas me pështu e zëgë dore pasha mu, ama netëm jam të e lanë. Me rujtë gjanë dhe me kjërë stane. Armë dhe mbushtë me mos mi e dhanë. Me shokë tu i kur mos mu zanë, mos mu zanë as me nga, se ditë bushta gjine në vëlla, si për pusha dhe uha. Kur një fjallë mos aposhtroni. Bukën para fort t'ja shtroni, po shqipnin si është zakoni, për të besu mos i besoni. Edhe në mend kine një fjallë. Zemrës fryte mi e lanë ndalë, arë për paj kur mos mi andalë, me ju rujtë rasës lëmume, me ju rujtë shakës tërbume, me ju grujtë për grujës e të shume, venin tuj me dashë për orë, me rujtë besë, mos me qatë ndorë. Gjergj Fishta. Klub letrar, do zgjetja, i jep certifikat mirënjohje poetit Adem Gjeladini, me motivacionin në shenjë vlerësimi për kontributin e çmuar në pasurimin e letërsisë shqipe dhe përkushtimin e tij në ruajtjen e gjuhës, kulturës e identitetit shqiptar, përmes prijtarisë poetike dhe veprimtarisë kulturore. Në qofë se kur bëjmë thirrjen e për këtë aktivitetin tonë, në qofë se ka diçka që ka ma mu shpire dhe ma shumë janë kur vinë mysafirë prej Malizi. Prej këtyre mysafirëve është njëri që në vjen për herë dhe ka një kontribut të jashtëzakonshëm që unë kam hasë dhe në për aktivitetet në për Malizi ku shkoj. Zotë Daligjë Britaj, javim një certifikat mirënjohje klubi jonë me mirënjohje shpirtërore për praninë e tij sa herë të dëne.
këtë zgjedhje. Është hera e tretë apo e katërt që marr pjesë këtu. Jam i nderuar dhe i privilegjuar që zakonisht poezitë e mia në këtë konkurse ka dhënë nuk është e rëndësishme çmimet, e rëndësishme është pjesëmarrja dhe shoqërimi mes poetëve dhe dashamirëve dhe fjalës së shkëlqyer. Ju falenderoj dhe sukses. Frano, rodha jote. Hajde, a japim librat bashkë. Frano Pulli, votuesi Fishta, një nga shpit votuesat që i banë nerë, jo e Mlezhës, por këtë Shqipnisë. Fiora Akusholi. Fjolla. Bene. Urime. Tjetër një mundës poetike, Marie Qupi, unë qeshtë. Tjetëri mundës poetike, Mimoza Rëgjvelaj. Pjesë e kësaj takivi politik kombëtar që është ora e muzës Kristus, edhe patjetër që kemi bërë një përzierje të poezive që ne mendojmë se janë më të mira, por edhe për të bërë një shpërndarje të poetëve që nuk përplasen edhe me viteve të shkuara dhe unë për këtë të doja që t'i kërkoja që lloj ndjese për këto që mund të vjetë i paplerësuar për poezinë. Por gjithsesi ne në emër të antarit Azem Balie edhe të poetares Donika Dobishesi, unë kemi zgjedhur 3 çmimet të tjera që do paraqitet para jush. Çmimi Atë Gjergj Fishta i jepet poezisë Shtrati i Verdhë i Lorediellit, Marash Mirash. Përndoj shinorin për këtë gjërësim, është një prim që unë ja dedikoj poetit Meditashi. Çmimi Atë Gjergj Fishta i jepet poezisë Altar i Mur, Alketa Gashi Asmiu. Asgjë tjetër, shkurt fare. Faleminderit nga zemra, gjithmonë Lezhë më ka mirëpritur dhe besoj që çdo vit do të jetë. Rënof shumë, faleminderit shumë. Faleminderit Donika, faleminderit shumë. Do e them edhe kështu se
e kanë da Azemi këtë titullin e poezisë. I kam thonë, lezha ndryshon çdo vit bëhet gjithmonë më e bukur, ka gjithmonë risi, vetëm Azemi as nuk rritet as nuk plaget. Çmimi atë Gjergj Fishta për poezinë Buzë mbrëmje i jepet poetes Bona Mulaj Kuka. Një lezhi në shpirton që nuk e di njëri keme falendëru ma paras fitore më të madhe që ka. Kur përzgjidhesh në kampanja për në 35 që ka qenë fitoria më madhe, sepse të vishin lezhë fitoria parë, çmimi i parë ishte ky, sot ka marrë në fakt me taku ju, jo për çmim, ndërsa ky çmim është qershia mjetore, si thot. Faleminderit juristë, faleminderit gjithë. Nëse të tash e myllën, do të më falendëru me radhë, do të më falendëru Alketi, Mirgenin që bëri audion, kështu i ardhur nga rruga edhe futëm nalë se s'kisha kush na bëj audion, gocat Asjan, Melisën, Andrën të prezantimit, Marion, iku Marion, Marion, Brunën dhe gjithë shokë, pastaj Viktorin, Salvatorin, Luli që rrinë atje në fund, nes të marrë ka humbë dhe nes, faleminderit shëndet. Faleminderit gjithë dhe faleminderit gjithë ju për pjesëmarrjen. E gjitha bëhet që të bëna gjithë bashkë. Shumë faleminderit.